Qa ki Muharrem? Hajde Muharrem, dalim unë bisedojmë që aty bre. Ku qa, kur jë, ta më flesh qysh jam? Hajde, hajde, se nuk është kush lokal, hajde ti. Qyre kondja ku këka, kur e kjo këtu si më kondi ma hallë. O, Muharrem, hajde tuta. Hajde, ka dal, ka dal, prit. E ka ngrën, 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 ka për të pijet, që ta një koka të. Oh, Abdes, a kia i smuta? Muharrem, nuk jam hiq mirë. Për dhe vajtë se si e bjerë, hajde këtë për në ti, fort mirë je. O, mos u mo keq për mua, Muharrem. Qëre, që i ka bë diçka lobit vaki, na i sen ma mirë të të të. Diçka, me jatë me këtë lamin. Orhani. Hë, burka? E, ti shkon burgun i shakëzu. Le qete. Këp ti distanco prej ti. Distanco prej ti, shpa dhe gazet që të thuj, prej sëdet, kësë djali jam. Kush është ky? Unë besoj që ka nisa i qajoja dhe pret. Shiko Muharrem, dojsha me t'lut diçka, por mas pari kërkoj falje që nuk jam sill mirë me ty. Kom gabu, po unë Orhanin gojsha, ai ka paj. Pranohet, pasi të pranohet. Çka? Po kërke falja. E tash ka të qa bërë të bë melja për ty. Muharrem, t'lutna, më ma kthy qatë qenë. Kur jë, tash një në zemrës të me tash një një, a i pranua? Muharrem, ka blini qenë edhe ma të madhë. O, ju! Atëherë, po të bëj menaxhere të lokalit. E, Sa të mund? Orhani që është punëtori jem. Po, mor vesh. S'ku mja hongër shpirtin. Po çka du? O te Abdione, më i me shti punë këtë dush, në me këtë dush. Po, këtë do në merë punë, këtë do që të pej punë, krejt që është ti. E, pranohet. Veç, qani ta jep e s'mëj që tash. Pse? Pse? Se është gjëbë dhe i kopja pilaqe. Jo, e di çka? Ha. Mos plak mu qenin hiqti. Po? Jepja asoj qikës, e qura që pelyp. Asoj jepja qenin. A po, ani u bo. U bo. U bo. Abdi po shkoj po vjesë, diçka ma special, ma ti bo me ta tjerë. Faleminderit, Faleminderit. O, mele, ai ke hek mitilat, ha? Që qas din, që qas din. E më shkoj atë në punë, ti, hec, hec. Faleminderit. Faleminderit. Muharrem është tash menaxhere lokali. Ko, ko. Po? E, Orhani? Orhanin? Kamaria. Mirë e ki, nashta mbjedh men. Po pra, unë po dal pak, e që vjen ai Bekimi, ai Mrolani, le të më pret këtu. U bo, Abdi? Ja, kisi. Puno. Izdita? Dita, Izdita? A është marrë këtu? çka po duhet? Çka po duhet ty? Kush je ai qik? Nuk jam qik, po djale i hall. Ai hall. Qysh e ki emnin? Fifi, Qysh? Fifi! Që, fi, mos mishkëllo mëre, po kallëzo qysh e ki emnin? Fidan e kam emnin, shkurt më thrasin Fifi! Qysh thrasit? Fifi! Mos pishkëllo mëre. O, s'po pishklloj mëre, po shkurt më thrasin Fifi! Kush të ka lënë këtë emër? Vlla, jam Mele. Ka një ki vlla? Muharremin de. Oh! Ja pas ke këput kryt. Çfarë goje, si qa ka dhe mundinit. Po ti krejt harrove se çka duhet a? Çka? Muharremin de ku është? Lokal t'vet. Po a nuk e ka këtu lokalin a? Qe ku e ka? Hajtë se shkova në kuzhinë. Ku? Elisa! Kush është bre? Meli! Shi bre ti? Ti, fi o qurë! Fi... Fi... Ku... Ku... Ku kjo... Ku kjo... E ta të... Ka... Ka... Ej! O dret! Ku kjo... Ka... Ka... Danal... Au, që e po të lëkë në kështu? I kom prej, a mirë? S'po më një besu si dhe. A, thënë, ha. Ka, ka. E qa po bën ti? A, ku që bën? Qëtë, qëtë për rrish, të për badaj. Po, a nuk është kali kali babës, ma e madha? Kali babës, a, po, ma i madhë kalë bëre pa ta ba ushtilësat e kanë shitë. E me që shën ata? Po, mirë janë, mirë janë kre... Besimi u fiju! Masori po punon halos ato, në qatë venin. Te kia me ndërtime halo i shkreti. E, e kë, Haziri? Cili Hazir? Pa u, ato se ke kur gjë, po pështja. Po, pa zhjë nga po s'kështu, kam po. Kë, kë ban hafena. Ti, ti ki? Arbusi. Arbusin? Po, pas në rrugë Arbus. Arbusi pas ka shku në Hamburg, që tre mujnë e ke pas në po. E, kanë... E, bu miri. E, ka, e kë, e kë atë dhevi? Atë dhevi? Po. Atë dhevi për një futbol. Budalla, futbol. E, ku, ku, vllaznit e mi, kata... E te, oj, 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 qurë, qa po bëtej, budallik? Kur gjanë, që... Uni me pas në qenë një studio, kum... Ka dhe ti a pas ke nis pra se... Po jo, e qurë frizere, ti a ke harruar? Frizere? Po. Qore, s'ki po pa mi pre sot në pa mi shku në pas. Na lë? Qëre? Pa të shkurta, i pas kjo i qurë. I be. Po. Ti shka bën jo? Me ti gjyros. E, sa gjyre. Ja, kuqe. Kuqe? Po. Si atë... Atë... Jo, vaj, zbën, zbën. Po si për letë gjipa të bu, po, po, zbën, se këtë ti nuk i berraj, ti nuk i si gjeti këta. Gjytë tjetër. Na, jo, ane carme. Carme, ane. Hajde, bro, çuvi, si s'te bëj, bre. Ku qa po? Mondi vetë po. Si s'te bëj një herë që aty, edhe po shkej për... A kjo këta i sen? Ju. Çu, hajde, si s'te bëj edhe të shkej dhe që bapa, hajde. Që bapa? A kjo, që, a kjo hongër? Që sa s'kom hongër? Hajde, si s'te bëj që aty, het, het. Ku bre, ti që atë Ku, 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 het, het, het. Të jashtë. Po qenë bëre me qenë është kjo? Që që, po ti e di që jam alergjik jo ne. E, ko, po kjo është sikur... Që të jashtë? O, si bube që këna pos. Po bube o ko ma mirë. Hajde, hec e lidha, e lidha, e lidha, hec, hec. Sova nuk më bënë. Po, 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 që t'je po, që t'je kështë që t'je? Të që po menaj, si statuj, Unë e du qanin, a ki më në të ndjenja? O, ti e mbre, ti e mbre, shka pitë të Hajde, mos të që t'je të kojmë njëherë. Nuk po du me ullë me ty. Unë e ty, Gjina, unë e ty. Ti mu ama heq bash hiqën e hiqës heq kur gjo. Unë e si t'jem kysmet. Qka? E, ne, mas pari në kafetate, mandej, mandej. Qani! Edhe qanin, qanin, ku me të prun dura, po merr vesh, beliv të orhan. Qa po dhe me rejt? Më rëmë ti mu, qanin ku me ta servu që tu, a more vesh, hiq mos ta një për E qka nëse nuk ma kthan ti mu qanin? O, nëse nuk ta kthej qanin, unë e mo vetës Orlando Magic nuk e të. Dhe një kafetate, ta, ta marrë. Late? Qa si dhe? Pa, i qet ma. E një s'palem Bekimi? Bekimi? Di, po, de, a, si djena? Po bre, ja për më taku para mena që tri dit nuk e kum pa. Shore. Mu taku me bisa, asla i leon slita, e qysh? Po, e kemi lonë për më taku, e kemi pas një punë të vogël. Punë? Për, me, për punë të me thënë, po për punë mos tanin, a e ki për punë, për punë mos u aktivizo tjera ka, nuk ka problem se këtu të shtim punë dhe kështu ashtu kam nevojë për punëtore. Ti nuk je normal. Une, këtu me punu. Unë e ti këtu dhe më ta. Po, po, në Tina. Gjina, që saj. A bre kani me çka po çka. Kur që po marrim, pistola me marr. Merr diçka, çka çka puna prindit, ku prindi? Prindi? Po. Ej, një me, mos ka po mi dalë për para. Pse? Pse puna e qenit? Ah, hajde gjani me të mësu sholla, po familjen. Ai ai tu dash me hongër, çka bëni gjinës, po çka po don gjina me hongër? Um, dy ve të skuqura dhe një sallat. Veç në sy ka një mes. Edhe mu bëmi një 12 sandviqa. Gjina, unë e qenin ty që të ko me ta servu si t'jenë kysmet, heq mos u shqetëso ti për ato, në mërëm vesh. Hajde, po shpresoj. Mele! Mele, ja, cile mos më lodh posh familje. Kush je ti? Po ti, ti, Orhani! Cili Orhan? Ollia be Mele. Olli! Ollia, Tullumi, Dashi, Supra, Orlando, Orhani, Spida, Sakri, Po, çka ke bo kështu i quën? Çka kom bo? E pas ke prej vlok pak, ha? Po, pse? Keqa? Çka me kjo hapë sytë mëre? Ja, ishalla. Çka? A ke bo operacion plastika? Po, pse? Çka ki kundër mëre ti? Ja, nuk kam, nuk kam, nuk kam kundër kurgja shumë mirë, mirë pas ke bo, mirë pas ke bo shumë. Si, si lapidar, po do këtë. Më në vetën ti si t'jenë. Ah, pa, çka e ka të se nuk kam ko? Hajde vlla, shkoj mulëm sa tje. O, nuk po vi. O, me liha, hajde shkoj po. Hajde vlla. Nuk ka bre Mili këtu, ka dalë me bli qebapa. Qebapa. Kush je ti vlla? Fidani. Cili, Fidan? Unë jam Fidani, Fifi. Mos më fish po. Mos më fish po, mos më merë për të bash familjen. Kallzom cili Fidan? O, nuk po fishkëlloj, po Fidan e kam emnin, shkurt më thrasin Fifi. Fido, Fidani Fifi. Ah, FIFA, UEFA, këta që s'po na njohin. Jo, FIFA, po Fifi. Kallzom çka e ka bën ti këto? Që po pres Milicën. Ko shumë Milica tash. Muharremi dhe ku. Ha, çka ki vlla ti Muharrem? Vlla. Ja pas ke këput, kryt ja pas ke këput. Qysh? Po thëm, mirë, ke, jo të shenë, të shenë, hajni mirë, të shenë. Po lo, që kena një qenë, ta është një qenë që tu vllau jem, a? Qenë, po, a i ti është a? Jo, nuk është jemi poshtë, i qasoj zonjushës që atje. Nuk kam femën une. U, sa mirë. Qysh i ki emën ti? Nuk kam emën hiq, vesh direkt space. A bën vlla qa qenë, motra e ma bën qa qenë. Qa ki Muharremin ti? Kurgjo, shyqyr, kurgjo nuk e kam. Ua? A, a bën, a bën qa qenë, zemra jem a bën qa qenë. Ah, për shë, mu me të butë në zjamështin. Qa është është? A po e ndjet? Merë vesh se unë jam alergjike, nuk e preki. Qysh, me një unë mrena me marrë qenin e ti këto me të najta? Po, dhe, pse? Jo, be vlla, ditin është ma mirë se dhaj, ka mundësi me u qartë, qartë, ke qartë, të përkallëzoj. A vjen marrë. Jo, po thom është pak qenë shpërthys, a din edhe mundet me na, me na, hajt, qash, dil vlla jashtë, hajt. Oh. Jo. Hajde, hajde, oh, oh. E gjeta! Që do gjithë? Oh, shpirti jem! Kiti, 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 kiti. Kush ju ka thonë me ma zirë buben? Ha? Bube? Ora, do të të trashë. Veç më mos ja prek, si të qenin mos më lodh poshtë familje. Ti e bëni herë e punu ose ti të banokut, shiko, a ma qeni këtu? Po ta jap. A ma qeni për të thëmë? Apo, s'ka shë si Fifi! Fifi! Beni, po? Kërë ko ma kanë bërë qenin, bëni herë shko bërë jam. Unë jam të më Ti jam kjetë? Unë po ti dhe thonë, bëni herë ma bërë qenin këtu. Po marrë pja Unë po të thëmë qenin. Mos ja prek. Au, bo, bre. E prindi. Bo, bre, hajde të bo, Au, bo, e. O, o ti Abdi, e, e, qysh jena marrë vesh na? Qyre ku ma kanë marrë qenin? Po, të vimi, Ja, përse që ku ma kanë marrë qenin që kjo lia? Po, Që kjo lia? Veni jam ja këti qenin. Gjina, kthe, ama që qenin. Jo. Qiko, jepja qenin. A me ardhi më ju vesh, qeni është i jemi. S'ka qare, Gjina, pa. S'ka qare. Ajde. Muharrem, na qenin. Faleminderit shumë, unë e vetë, të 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 o Abdi e di vetë që në mërë qenin. E, shumë. O, qik, na qenin. O, shpirti jem. Tash, dhe qafën, hajde. Ma thërë. Ëlli, me një herë me kop të bokën. Bol, oh my God, bol. Që unë e jam i sigurt, sigurt jam se këtë që këtë, seriozisht, seriozisht, që kësë është nërpëti, o te ti nuk je normal, ti që dhe një, Pa më pe tabakun. tash, veç e merr tabakun edhe gabdit më po mdejt. Nije, more, nije, more. E, Pendi, pendi, prej sotit Muharremi është menaxherë në lokal. Kush, more, kurrio, kurrio! O ti, ja kop tabakun ja me net për punët qes. Ja, në koft ky menaxhere s'ka nevojë me më qitë prej pune hiç, po vetën jo. Edhe del, dhe vet, sa është të kuqës për punon. Ku e parët e pazarit? E di unë ku janë paret e E pazarit. djena? Pa, Mare, që të prej pune? Allia, i, i dëbu nga puna je, ik. Çfarë shok? Ik, ik. Fifi! Që të më? Ka për e që shumë të së më të shekush, ta mune veshu, edhe me njerë me prit në banan. Me njerë s'kë janë Jo, janë. po punës unë ti me dalë deri në Brezovic, ishim të nërë, që ishim të nërë, qenin me veti kish lujt, në bori, shkarravit. Po, unë kam e prit bekimin. I mlodhe me këtë bikim pash, me këtë bikimi, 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 i martuma. I martu më është a? Po, pra. Edhe ka, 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 të asen, ishe kur të ke kam djalin mi ka bot 30 kila, shiponj ja kalon. A dhe kjo pasa? Po, pra. Oj, mam. E, djalë, djalë. A u lodhe, o, a, Bekim. Amen, që të bëtë brez? Eva. Shut, ka duk trofshin, ku keti dhe i tash? Fakultet. Ti fakultet. Qa po kesh? Ha? Kush je ti? Fifi, voje është. Edhe s'është të shllu. More të prej sotit kolege e ki, edhe mu shef, het banak, het banak. Muharremi është menaxherë e lokalit prej sotit. Ej, e, për të ka beno me gjyrën. O, ku, ku, pa, ku, ku edhe mirë të kom harru Avni, edhe më puna që ti qeni. Qeni? Po. E ka pas puna qenit. Thotë? S'ka, e ktheva sa qike, sa sa qurë, s'ka sa. E, mirë, pas këtë. Ani, Avni, se shkova E, unë. edhe unë po dal bekim. Po, po, Avni. Po. S'ka edhe. Hajde, është linjë, Ku po shkon? Deri me te, a ti mu pritëm shtu, dy fjali kam me ty. Hajtë mos të vëno. Ona? O, bini sot po dy fjalë, që tha. A ti zonë për rabinotin? Jo, bikim kanë dalë në Rugov me, me, me Naimin mu kuq. Në Rugov. Po, ti, po, biti. E ti? Unë, Çka ka ba? qëto, badi avgji, ata nalë, pune, prindim që ti për pune, qështo, katastrofë, s'po di. Që shka të sarama? Po, po, bini, bini soto, pahiri, bini soto që, fjell bini soto, Qo e s'ko? po pse o bi, bini soto të saranda une? Shku ma rujt be djalin, ko me shku me sarandën dhe në Prizren i dasëm, ti edhe ki përvojë me fëmijët. Pa jo, bikim une, se, se s'perun vlla ti. Unë me rujt a? Ti nuk bën me rujt qashtu, nuk bën me rujt o bikim se ti je edhe, edhe, je, je shef. You have a text message boss. Po, po, u, po, bi, bini soto. Çue? Si u çova, u çova. A ke fol me Sarandën? Çu bre? Ju bo bini soto. Hey! Me, me, me flajt, a, me flajt, a një bini. Jo, jo. Ec këto. Ah, Merë këto. për mua? Për ti hec. Për mu jona? Hec. O, tu, Orhan, luqka, ma mirë, se la binos në fund. No, po, Orhan. I bre. Isu. O, me të punë. Hec. Hec mos të vono. Krejt, po të mitoj nga që ky vllavët, mede. Po normal që dhe mitën, vlla e kam. Po shumë bre të qysh. Po shumë dhe shumë. Bilak jemi. Për një me a? Po. E pse s'ke kallzu? S'ku kallzu se Orhani. Çka? Hajde, hajde, hec ulu. Jo, jo, s'po du më ullë me ty. Që ki mëni? Ti martu me ishe, edhe fmi kishe. Ja marrë labi notin se kom djale e Orlando, marre du të më të bekem, marre. Ej, hajde këtu! Hec këtu! Ej, alo! A je normal ti o më njërë? Qysh sillesh me femën ashtu? Ishme më se po të i këtu Kujt bre? Fefe, fefe, hajde këto. Një moment. A di s'kam? Hajde, jashtë, tik të tik Kujt? Kujt?